diskutojmë zotin Basha. Po besoj që do ketë një deklaratë nga ana e zotit Basha. Janë konsultimet normale që zakonisht opozita e bashkuar i mban edhe në dritën e zhvillimeve të fundit, kështu që besoj se do keni një komunikim më të qartë. Po qëndrimi vetë aleatëve cili ka qenë pas së zgjedhjeve? Absolutisht mbetet ai qëndrim konstant që kemi patur gjithmonë. Zgjedhjet e kësaj radhe vërtetuan vetëm qëndrimin tonë të përhershëm, i cili është ai që Edi Rama është njeriu i cili është recidivist të vjetën e zgjedhjeve. Do rikthehen protestat? Besoj se është edhe kjo një nga vendimet që do merren ditëve të vazhdim, protestat nuk kanë pushuar kurrë. Faleminderit. Faleminderit juve.